Unë nuk e kuptoj se ku e gjeni guximin të flisni për çështjen e ujit të pijshëm, kur ka të paktën 13 vjet që kjo çështje jo vetëm nuk është zgjidhur, që jo vetëm i mashtruat shqiptarët, Edi Rama i pari, që do zgjidhte çështjen e ujit të pijshëm brenda mandatit të parë dhe në rast se nuk do e zgjidhte, ju kujtohet apo jo, që do jepte dorëheqjen. Po së dyti, çfarë uji të pijshëm flasim ne kur qendra e Tiranës s'ka ujë? Nuk ka ujë shqiptarët sot. Unë nuk e di ku pini ujë ju, e di që Edi Rama pi nga ai uji Fjuzi. Zoti Blushi. Ç'është ai uji? Zoti Blushi. Por ndaloni këtë tallje që po bëni me shqiptarët për një çështje. Merruni me marrëveshjen, ke pyetje për marrëveshjen? Po ç'pyetje të kem për marrëveshjen kur e di, kur e di, jo më fal, kur e di se ku kanë përfunduar fondet. Në qoftë se s'ke pyetje për çfarë more tani këtë? Kjo çështja e ujit të pijshëm, një çështje që as ju nderon dhe unë të isha në vendin tuaj do kisha çuar, s'do kisha marrë fare fjalën këtu, po. Ju si mazhorancë as turpëroheni, as i keni, nuk e di ku jetoni, nuk e di çfarë uji pini, po shqiptarët po ju ndjekin, e dinë që s'kan as ujë për të larë, jo më ujë për të pirë dhe nga qendra e Tiranës shkoni në Vlorë, pyetini vlonjatët, kanë ujë sot apo jo. Një çështje tjetër që dua të trajtoj është një akt politik, një atentat që i keni bërë sot. Ku ka atentat është marrëveshje, që atentati flet? Ju lutem, ju lutem. Ku e pe atentatin që është marrëveshje ndërkombëtare për financim jo 47 milion euro. Sot Partia Socialiste, sot Partia Socialiste ka kryer një atentat. Të lutem, je pa mikrofon. Jo, të lutem, të lutem. Tani unë kam të jo, nuk mos Jo, jo, fal. Nëse ju më sqaroni ku është atentati ke kjo marrëveshje, do të ta jap fjalën. Për atentate të tjera, në kat dytë ta kam thënë për herë. E ke në kat dytë foltoren lirë. Të lutem. Po se qëndrim komision, jemi komision punën, edhe politik, po, jemi komision ligjesh, jemi mbi të gjitha jemi komision i ligjesh. Po cili që atentati herë ta ngjoj se ti se po, që ke ngrit që në mëngjes me atentate. Më lejoni, jo, ju që në mëngjes po, si e bët publik atentatin dhe dua t'ju citoj nenin 18 të Kushtetutës, pika 1, meqenëse e keni harruar. Të gjithë janë të barabartë para ligjit. Është Kushtetuta. Sot keni miratuar apo keni prezantuar një akt dhe jeni certifikuar zyrtarisht jo si Partia Socialiste, por si Partia e Korrupsionit në një vend i cili vuan një luftë. Po jo se s'po të heqi fjalën tani. Atentat. Unë thash çfarë pas ka ndodhur. Atentat ndaj shtetit të së drejtës. Nuk është çështje politike kjo. Kjo është çështje që ka të bëjë me demokracinë. Është një çështje kryetar, është një akt i cili i paprecedent në 30 vite pluralizëm që një parti në pushtet prezanton jo vetëm një ligj apo një nisëm antikushtetuese, por një nisëm që i garanton imunitet nga korrupsioni. As vendet diktatoriale nuk kanë guxuar të bëjnë marrëzira të tilla. Dakor, dakor. Megjithatë, megjithatë, po, megjithatë, dua t'ju kujtoj se me të tilla qëndrime ju mos mendoni se do shpëtoni nga ai reagim, nga ajo revoltë, nga ajo zemëratë atyre qytetarëve, të cilët sot rrezikojnë të hyjnë në burg për parkimin dysh, nga një mazhorancë e cila u certifikua sot zyrtarisht si mbrojtësja e korrupsionit. Të tilla akte atentat ndaj shtetit të së drejtës. Sot i keni vënë dërmën reformës së drejtësisë. Ka kush pyetje për marrëveshjen? Të lutem. Të lutem për marrëveshjen. Shiko. Të lutem zoti Blushi, të lutem, jo të lutem, të lutem. Të lutem. Sepse të lutem, të lutem. Zoti Blushi. Do të kesh gjithë kohën e nevojshme. Nuk ju mbroj. Dakor, dakor. Nuk, të tilla nuk e kanë mbrojtur Enver Hoxhën ligje më represive. Të lutem. Mos mendoni se do ju mbrojnë këto ligje nga revolta e shqiptarëve. Dakor. Zoti Blushi, tani Më thash se çfarë atentati pas ka ndodhur në tre me që në mëngjes, të lutem. Se nuk shoh, për ju është normale të nuk shoh, nuk shoh edhe xhepin, nuk shoh edhe xhepin në sallë. Thashë se ti zakonisht atentatet Ti garantosh lajmet për atentatet ti sjell xhepi, po. Ju jeni vijoni Të lutem, të lutem. Bëhemi pak serioz tani, se po diskutojmë një marrëveshje ndërkombëtare dhe për këtë që ju ngritët këtu. Çfarë marrëveshje shqiptarët kanë? Lutem, të lutem një sekondë tani. Po më le ta mbylli fjalën se kemi dhe kolegë tjerë këtu që kanë kërkuar fjalën. Tani, për këtë nismën, o zonjë, të lutem. Zoti Blushi, do për këtë nismën sot do vinë Komisionin e Ligjeve ajo nisma, do kesh gjithë kohën e nevojshme në dispozicion të diskutosh, të lutem, në parim, nen për nen, politikisht, teknikisht për nismën. Në kohën e duhur dhe në momentin e duhur do ta kesh nismën këtu. Fatmirësisht edhe një nga nismëtarët e ke këtu dhe të lutem, të lutem. Ti e ke thënë vetë që vjen nga fusha gazetarisë dhe nuk je jurist, po kjo nuk do të thotë se Ja ku është kushtetuta, kryetar. Po kjo nuk do të thotë se neni 18. Nuk merr njohuri juridike para ligjit. Sepse shyqyr Zotit Belinda nuk do të jetë e barabartë para këtij ligji. Tani të lutem. Zoti Blushi, neni 18 i Kushtetutës është i lutem, neni 18 i Kushtetutës, lexo relacionin e nismës, aty do t'i gjesh gjitha përgjigjet. Megjithatë, askush nuk është mbi ligjin. Bëhet fjala për masat ndaluese që ka Kodi i Procedurës Penale, po ti nuk je jurist, po gjithsesi kur të vinë nisma këtu, do të flasim. Ju fusni shqiptarët për parkim dysh. Kush ka pyetje për marrëveshjen? Zoti Balla. Po, faleminderit zoti kryetar, faleminderit zonja zëvendësministre për prezantimin e projektligjit. Kjo marrëveshje është një marrëveshje shumë e rëndësishme sa i përket investimeve në ujësjellës dhe kanalizime. Unë si deputet i qarkut Durrës, në fakt duhet të pyes a janë parashikuar investime në sa i përket infrastrukturës së ujit të pijshëm dhe ujërave të ndotura në qytetin e Durrësit? Faleminderit. Ka kush tjera për marrëveshjen pyetje? Po zoti Ndoja ka për marrëveshjen. Po. Po më fal. Zonja Muçaj për kolegun. Po, ju lutem prezantohuni. Përshëndetje. Për qytetin e Durrësit, aktualisht është në zbatim është programi furnizimi me ujë i qytetit të Durrësit, është një financim i Agjencisë Franceze për Zhvillim, i cili do të bëjë rehabilitimin e në qendrës së qytetit të Durrësit, si dhe do ketë ndërhyrje infrastrukturore në linjën e transmetimit të Fushkuqes. Aktualisht në kuadër të këtij programit kemi edhe një komponent tjetër i cili po bën master planin e kanalizimeve dhe ujërave të bardha të qytetit të Durrësit, i cili do të jetë një dokument planifikimi për të ardhmet në sektorin e kanalizimeve. Njëkohësisht, në vitin 2025 kemi aplikuar pranë kornizës së Ballkanit Perëndimor, WBIF, dhe kemi përfituar një grant prej 85 milion euro për të bërë rehabilitimin e sistemit të kanalizimeve në qendrën historike të qytetit të Durrësit, si dhe përmirësimin dhe zgjerimin e impiantit të trajtimit të ujërave të ndotura në Durrës. Në vitin 2026, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të aplikojë prapë në këtë instrument për të bërë financimin e projektit të sistemit të kanalizimeve në zonën e Porto Romano, Shkozet dhe Spital, duke përmbyllur gjithë qytetin e Durrësit me sistem kanalizimesh, si dhe grumbullim, largim dhe trajtim të ujërave të ndotura 100%. Faleminderit.